Që referohem zonjës KATY FAUST, jeta e së cilës është një libër I vërtet. Thank you, Mr. President, members of Parliament, religious leaders, scholars, members of the media, and most importantly, everyday Albanians who understand that if we cannot protect our children, we cannot have a future. Faleminderit Zoti President, të ftuar të nderuar dhe më së shumti shqiptar të zakonshëm që e doni familjen dhe besoni me gjithë zemër në kauzën e familjes. My name is Katie Faust. I run the children's rights organization Before Us. Dhe drejtoj organizatën Ata përpara nesh. Our aim is to put them, the children, before us, the adults. Qëllimi ynë është që të vendosim fëmijët përpara të rriturve, neve të rriturve. Very often, when discussing family matters, whether it's the definition of marriage or divorce or who has a right to adopt, Shumë shpesh kur ne diskutojmë çështjet e martesës apo divorcit apo të drejtat, the conversation revolves around adults, biseda sillet rreth të rriturve. who they love, how they struggle, or what they want. Kë duan ata, si kanë ata sfidat dhe çfarë duan të rriturit. But when we get questions of marriage and family wrong, Por kur ne përballemi gabimisht me çështjet e martesës edhe të familjes, it's children who suffer most. janë fëmijët që vuajnë më shumë se çdo person tjetër. When it comes to family, children have rights. Kur vjen fjala për familjen, fëmijët kanë të drejta. Namely, they have a right to the two people responsible for their existence. A dini që ata kanë të drejtë ndaj dy njerëzve që janë përgjegjës për ekzistencën e tyre, Their mother and father. nënës së tyre dhe babait të tyre. Albania recognized this right Shqipëria e njeh këtë të drejtë when it ratified the UN Convention on the Rights of the Child in 1991. kur ka nënshkruar Konventën e UN-it në vitin 1991. But you did not need the United Nations to tell you this. Por ju nuk keni nevojë për Kombet e Bashkuara që t'ua thonë këtë. You've already said for years that when family is together, the soul is at peace. Shqiptarët e kanë thënë prej kohësh që kur familja është së bashku, atëherë shpirti është në paqe. That children need and deserve and crave the love of their mother and father. Fëmijët kanë nevojë dhe meritojnë kujdesin dhe dashurinë e nënës dhe të babait të tyre. Is also recognized by the two great faiths represented here today. Dhe kjo njihet edhe nga besimet të ndryshme që përfaqësohen këtu sot, Islam and Christianity. nga Islami dhe Krishterimi. It's also recognized by social science, natural law, and common sense. Gjithashtu dhe nga shkencat sociale, nga ligji natyror dhe nga mendimi I përbashkët. If Albania is going to honor this child right, Në qoftë se Shqipëria do t'i nderojë të drejtat e fëmijëve, the Albanian Family Code must recognize three things. Kodi I familjes shqiptare duhet të pranojë tre gjëra. Number one, biology matters. Numri 1, biologjia ka rëndësi. Research tells us that biological parents Studiusit na thonë që prindrit biologjik are the most connected to, protective of, and invested in their children. janë ata që janë gati të mbrojnë, janë të lidhur dhe janë gati të investojnë me gjithçka te fëmijët e tyre. A child's own mother and father are the least likely to abuse and neglect them. Prindit natyror kanë më pak shanse që t'i neglizhojnë apo abuzojnë fëmijët e tyre. While there are horrible cases of abusive biological parents, Patjetër që ka raste të tmerrshme që prindit biologjik kanë abuzuar, studies show that children living with an unrelated adult are more likely to be mistreated. por studimet tregojnë që fëmijët që jetojnë me të rritur që nuk kanë lidhje gjaku, kanë më shumë shanse që të abuzohen. For example, children living with their mother's boyfriend, Për shembull, fëmijët që jetojnë me të dashurinë e nënës, they are 11 times more likely to be sexually, physically, and emotionally abused. janë 11 herë më shumë të rrezikuar që të abuzohen seksualisht, fizikisht dhe emocionalisht. Some people tell me biology doesn't matter, children just need love and safety. Disa njerëz më thonë që biologjia nuk ka rëndësi, fëmijët kanë nevojë thjesht për dashuri edhe siguri.
I tell them, then you must defend children's rights to their mother and father. Atëherë unë u them që ju duhet I mbroni të drejtat e fëmijëve dhe ata duhet jenë me nënën dhe babain e tyre. Because it is in their home when they are the least likely to be abused and neglected. Sepse është në shtëpinë e tyre që ata janë më pak të rrezikuar që të abuzohen dhe të neglizhohen. The second thing that the Albanian family code must recognize Gjëja e dytë që kodi shqiptar I familjes ka nevojë që të mbajë mend is that gender matters. është që gjinia ka vlerë. Protecting a child's right to their biological parents Të mbrosh të drejtën e fëmijës ndaj prindrit biologjik, tek prindi biologjik, will ensure that the child has the perfect gender balance in the home all the time. do të thotë që fëmia ka balancin perfekt në shtëpinë e tij. Moms and dads offer distinct and complementary benefits to children. Mami dhe babi janë të ndryshëm, po plotësojnë njëri tjetrin në jetën e një fëmie. Moms are wired for nurturing, they prioritize emotional safety, Nënat janë kujdestare dhe ushqyese dhe sigurojnë kujdes dhe mbrojtje. daily caregiving, and children's fine motor skills. Janë kujdestare të përditshme edhe ndihmojnë në zhvillimin motorik të fëmijës. Like cutting paper, chopping vegetables, or tying their shoes. Ashtu si të presësh letër, të presësh zardavate apo të lidhësh këpucët. Dads Baballarët are wired for adventure and discipline, janë aty për aventurë dhe disiplinë, safely pushing children to their limits, duke I shtyr fëmijët në limitet e tyre, po duke u kujdesur njëkohësisht që të jetë sigurt, and gross motor skills like running, climbing, and wrestling. dhe lëvizjet motorike të rritjes që janë ngjitja, vrapimi. Mothers and fathers are so different Nënat dhe baballarët janë të ndryshëm, that many experts believe there's no such thing as just parenting. kështu që ekspertët besojnë që nuk ka një gjë të tillë si thjesht prindërim, There's only mothering and fathering, and kids need both. por ka mëmësi dhe atësi, dhe fëmijët kanë nevojë për të dyja. The Albanian family code must also recognize number 3. Numri 3 që kodi familjes shqiptare duhet të mbajë mend është Marriage matters. martesa është e rëndësishme. Marriage gives children the safety and gender complementarity of their mother and father every day. Martesa I jep fëmijëve sigurinë edhe plotësinë në gjini të ndryshme që janë nëna dhe babai. Marriage is the most child-friendly institution the world has ever known. Martesa është institucioni më I sigurt për fëmijët që bota do të njohë ndonjëherë. Not because it validates adult feeling, Jo sepse kujdeset për ndjenjat e të rriturve, but because it unites the two people to whom children have a natural right. por sepse bashkon dy njerëz ndaj të cilëve fëmijët kanë një të drejtë natyrore. We all know that the ideal of the married mother and father is not always possible. Ne e dim që martesa ideale nuk është gjithmonë e mundur. Children have been losing their mother or father to tragedy since we began as people. Fëmijët kanë humbur nënën apo babain në tragjedi, But most modern children are not losing their parent to tragedy. por shumica e fëmijëve modern nuk po I humbasin fëmijët e tyre për shkak të tragjedisë. They are losing their mother or father because adult desire is elevated above their rights. Ata po I humbasin nënën ose babain e tyre për shkak se dëshirat e të rriturve janë përmbi nevojat e fëmijëve. And modern law is often normalizing and promoting that loss. Dhe ligjet moderne po e normalizojnë dhe po e promovojnë këtë gjë. When children lose their parents to tragedy, we mourn. Kur fëmijët I humbasin prindrit e tyre për shkak të tragjedisë, ne vajtojmë. When children lose their parents intentionally, it is an injustice. Kur fëmijët I humbasin prindrit e tyre për shkak të qëllimeve të rriturve, atëherë kjo është padrejtësi. Albania has the benefit of observing other nations which have put us, the adults, before them, the children. Shqipëria ka privilegjin që të shikojë shembullin e kombeve të tjera që kanë vendosur të drejtat e të rriturve përpara të drejtave të fëmijëve. You can see the impact of legalizing gay marriage. Ju mund ta shikoni impaktin që ka pasur legalizimi I martesave gay. And what you see is every nation that makes husbands and wives optional in marriage Dhe çfarë ju do të shikoni është që çdo komb
që e bën martesën midis një burri dhe gruaje si opsionale, mothers and fathers become optional in parenthood. edhe nënat dhe baballarët bëhen opsional edhe në prindërim. The problem is, regardless of what the law says, Problemi është që pavarësisht se çfarë ligji thot, you can never legislate away a child's longing for their mother and father. ti asnjëherë nuk mund ta ligjërosh një mënyrë që fëmijëve t'ju mungoj nëna dhe babai. Several countries have declared that single, cohabiting, or same-sex couples Disa disa shtete kanë ligjëruar që martesa ose bashkëjetesa ose martesa midis të njëjtit seks ose prindër I vetëm have a right to adopt children. dhe ata kanë të drejtë për të adoptuar fëmijë. But children, the problem is no adult has a right to adopt. Por problemi është që nuk ka asnjë të rritur që ka të drejtë ta adoptojë. Children who have lost their parents have a right to be adopted. Fëmijët që kanë humbur prindrit e tyre kanë të drejtën të adoptohen. And those children need a mother's love and a father's love just like every other child. Dhe ata fëmijë kanë nevojë për dashurinë e nënës dhe të babait, ashtu si çdo fëmijë tjetër. You will continue to see the promotion of modern families. Ju do vazhdoni të shikoni reklamën për familjet moderne. Those modern families take a variety of forms, Këto familje moderne kanë forma të ndryshme, but they all have one thing in common. por të gjitha kanë një gjë të përbashkët. They all require that a child lose their mother or father to be in it. Të gjitha duan që fëmia të humbasi ose nënën ose babain në rast se do të jetë në këto familje. Using terms like parent 1 or parent 2 on birth certificates or government forms Të përdorësh termat prind 1 dhe prind 2 në certifikat lindje apo në formulare is being promoted in the sense of equality for adults. është duke u promovuar në emër të barazisë së të rriturve. But for children, it normalizes mother loss and father loss. Po për fëmijët normalizon humbjen e nënës apo në humbjen e babait. But for children, losing their mother or father should never be normalized. Dhe kjo nuk duhet normalizohet kurrë. Progressive ideas about family treat children Idetë promotore që dhe paktet për fëmijët treat them as items to be cut and pasted into any and every adult arrangement. po I trajtojnë fëmijët si letra që duhen prerë. But a just world does not ask children to sacrifice for adults. Por një botë e drejtë nuk duhet të kërkojë fëmijëve që të sakrifikohen për të rriturit. It is adults who should sacrifice for children. Janë të rriturit që duhet të sakrifikojnë për fëmijët. There are adults who are hurting. Ka të rritur që janë të lënduar, They long to be married. duan të martohen. They're in a struggling marriage, Janë në një martesë që është në vështirësi, or they experience same-sex attraction. por ose kanë tërheqje seksuale ndaj të njëjtit gjini. Those adults have dignity and deserve our love. Këto të rritur ka nevojë për dinjitet dhe meritojnë dashurinë tonë. But no amount of adult desire or longing Por asnjë dëshirë apo nevojë e të rriturit justifies violating children's rights. nuk mund të justifikojë të shkelësh të drejtat e fëmijëve. If Albania is going to protect children, Në qoftë se Shqipëria do të mbrojë fëmijët, you must put children before the adults. ju duhet të vendosni fëmijët përmbi të rriturit. Thank you, and I hope you have the Faleminderit. courage. Thank you.